Përshëndetje ledzues të kanalit Alba Story. Nëse nuk doni të ndëgjoni zërin, uleni volumin dhe ndjekini historinë vetëm përmes shkrimit. Po du me të regu edhe unë një histori që më ka ndodhur para disa vitesh, kur kam qenë 18 vjeqe. Kam pas një të dashur, një vetë më të madhë se unë. Nuk e din të familja, por unë gjithë kohën me atë rria. U bëm rreth 6 muaj bashkë, e një ditë. Më propozoi për fejes. U shokova në atë qast, sepse mendova çfarë po thotë ky kështu. Ne akoma nuk ishim të rritur që të mendonim për këto gjëra. Aq më pak të merrnim një hap aq të madh. Ai më tha që e kishte seriozisht, unë i thash se duhet të presim, dhe pak që të jemi më të pjekur. A i këm gollëta dhe të më thoshta, se nëse më donëta mund të lidhë shumë e ta, pasi më donëte shumë. Unë e besoja, një dit tjetër më kujtoj për sëri këtë punën e fejesës. Për sëri unë i thoja, presim, presim. Ishte data 14 shkort dhe më kishte blerë një varse të papardë. Më i kutruri kur e pash dhe më dhurojë. Dhe më tha si shenj e dashuris që kam për ty. Por këtë dit më dërgoj në restaurant në kinema, që on s'kisha qenë as njëherë. Pasi nuk esha vajzë shumë e dalë, as nga shkolla nuk delja kur për kafe me shoqet e mija. Nga darka po më qante në shtëpe, vetëm kur më tha. A dëshiron që të bëshe imja, ta kryej ma funën bashkë, ta hum vajznin, on. Sepse të dua, dhe dua të jesh vetëm e imja. E posh në sy, dhe ato shkëlqenin, më puthi dhe shtyva, më puthi plap. Aty nuk bëra asgjë, por dhe on vazhdova duke e puthur. U kthyem dhe ekëm tek shtëpia e tij. Atje më pothe pa pushim, dhe on po ashto. Më hiqte rrobat nga dalë, filloi të më prekte mollat, dhe filloi të mi lëpinte ato. U shfar momenti i mrekullueshëm ishte, më dukej një gjë shumë e mirë. Pasi on nuk i kisha provuar asnjëherë këto gjëra. Unë i qova dorën të këshkopi dhe pash se kishtë të quar, po që ditisha nga madhësia e ti. Më pas më hoqi matja dhe filloj të më lëpin të zogon me nga daj. A i moment ishte super, më hipi një adrenalin e papërshkrueshme. Më lëpin të zogon dhe më prekte mollat, po shkriesha nga knaqësia. A i më pas hapi pantalonat dhe nëzori shkopin, dhe më tha fote në goj. I thash jo në filem, por pastaj dihet. Ja lëpia si e qmenor, si kur të lëpia një akullore të ëmbël, që më shijon të shumë. Nuk e di çfarë më tërheqte atë, kaluam në pozitën e përbashkët, dhe on i lëpia shkopin, ndërsa a e mua zogun. Dhe ashtu vazhduam për ca kohë. Më pas, më tha dua ta fus në zogun tënd të bukur, pranova, por me një dyshim të vogël në mendje, sepse frikësohesha nëse do kisha dhimbje, ose nëse kë nuk do të më merrte për grua. Kryerja e asaj punës në fillim ishte me dhimbje, por më pas, me lëvizje, thua se harova dhimbjet dhe fillova të ndjeja kënaqësi. Ai po më bënte atë punën, me të gjithë fuqinë që kishte, dhe më thoshte të dua. Unë kalova në ekstrem, ai vazhdonte akoma me shpejtësi, derisa u derdh mbi barkun tim. Ai më tha, dua prapë, por unë isha shumë e lodhur dhe era skapitur. Por gjithashto, ndjeja një kënaqësi. Isha derdhur dhe on, lëngjet kullonin nga da.
A i vazhdoje në stilin tjetar, sepse më tha, është stilje më i bukur. Vazhdoje duke i rënë të pasmeve të mija me dorë, unë vërtesja nga knaqësia e nga gëzimi. Ishte moment i papërshkrueshëm, ndërko, a i vazhdonte duke e futur gjithnjë e më thellë. Kur pa pritur u derdh brenda meje. Atë natë të dy u derdhëm nga një herë. Është një nga momentet më të bukura të jetës time, sepse atë humba vajznin. Por është një moment gjithashtu i keq, sepse ai gjeti një tjetër dhe më la në një kohë shumë të shkurtër. Por pas dy muajve, mua më rritej vargu, dhe nuk e dija përse. Kur shkova në kontrol, mjekja më tha që po bëhesha nën. Atë fillova të qaja me të madhe. Nuk isha ajo që do e heqja, apo ta mbaja, sepse i dashuri im më kishte lënë. Dola nga atë me lot në sy, dhe telefonova i thash që duhet të takohemi urgjen. Por ai nuk erdhe, ndërsa unë vendosa të shkoja në shtëpinë e tij, sepse nuk kisha zgjidhje. Por derën më hapi vajza, me të cilën ai ishte martuar para 3 ditëve. Unë i thash se më duhet të flas me burrin e saj. Ajo më tha nuk është në shtëpi dhe më mbylli derën. Unë nisa të shkoja në shtëpinë time, i tregova nënës gjithçka. Dhe ajo babait, dhe ata më nxorën jashtë. Sepse nuk e dëni një vajzë të tillë. Nuk dija nga t'ja mbaja. I dërgova një mesazh, ishte dashurit, dhe i thash, unë sot kuptova që po presja një vajzë nga ty. Telefonova, nuk e hape. Të erda në shtëpi, nuk me dole para, syve, të bisedani. Prindrit e kuptuan dhe më nxorën jashtë. Prandaj, unë jam në rrugë. Ke 20 minuta kohë, ose të vesh të më takosh, ose nuk do më shohësh më kurrë. Në ato momente, ai më mori në telefon, por, nëse do një ta dini vazhdimin e historisë, bëje një subscribe.